years, 10 years of Shpresa-Lezhë. And I'm so happy to have this weather. Thank you, God. And let's just sing the song that we all know in 3 languages, or 2 languages. 2, okay. Let's start with English. God is so good. God is so good. God is so good. He is so good to us. Zot jeshti mir, Zot jeshti mir, Zot jeshti mir për ne. Ein gute miteinander, ju bashkëmirë. Edhe shumë faleminderit për të gjithë kanë përgatitur. Kjo grua nuk di të ndalet. Annelies Schneller, humanizmi së cilës ka prekur shumë vende të botës, e ka kuptuar se shpesh mungesat tona mund të shndrohen në përparësitë tona. Pjesën më të madhe të jetës, ajo e ka kaluar duke ndihmuar njerëzit me aftësi të kufizuar dhe njerëzit në nevojë. Annelies ka bërë për Kosovën atë që pak kush mund të bëjë, që prej pas luftës ajo ka ndihmuar në shërimin dhe rehabilitimin jo vetëm fizik, por edhe shpirtëror të invalidëve të luftës. Këto ditë, Annelies Schneller ndodhet në Kampi Shpresa-Lezhë së bashku me disa ish-ushtarë, invalidë të luftës dhe me anëtarët e familjeve të tyre. Ajo kujton ditët kur para 11 vjetësh nisi gjithë kjo, por edhe paragjykimet e njerëzve për njerëzit me nevoja të veçanta, paragjykimet e njerëzve për tjetrin. We were a little group of students and my friend Andy in the electro wheelchair, and we had no place to go in Albania. We just wanted to find a place where we could make a rehabilitation camp. We had one without arm, me and Andy, and my daughter even was there. And we came to Shenzhen, a beautiful place, but the beach was full. And literally 60 persons were staring at us, you know. And it was difficult for all of us, because we really couldn't feel free, and we had nearly no place to put our towel. And then in the evening we found a place in a private beach, and that was great. And we played there, but the next day they came and said, I'm sorry, people came to us, they don't want you to come here because they cannot relax when they see you with these hands, with no arm, with a wheelchair. And that made me very sad. That night I cried, and the sister of Nazi, she saw me crying. Nazi is the responsible here for this little hotel, Laguna Blue. And she saw me crying and she said, do you know what? My sister works here in a nature reserve, and there is only quietness, and you have a wild beach, but the road is very bad. So we came there 11 years ago, and it was clear. It was love on the first sight. I was so much in love. And that's how we came here. And now, in 2003, we made the first camp with the first war disabled. First they came alone, and it was very good because they could discuss all the very difficult details of the war and their traumas. They could discuss with each other. At that time I was really glad that I didn't understand too much Shqip, because it was too cruel, even for me. Next year they came already, some of them with their wives, and now they're here with their children. So 10 years we are celebrating now. I'm a teacher. I come out of a teacher's dynasty. My grandfather was teaching, my father, even my brother is a filmmaker. He studied first as a teacher, and I was just
after a long break for my children, I was just asked to be a teacher for refugee children, because in Zurich we had many, many refugees coming from the war. And they knew in the city that I'm used to deal with people from all over the world. We have projects with international students. And that's how it came that I was elected to be a teacher for refugee children. I was teaching together with Nejad Maloku. He was my partner. And the children started also to talk about their relatives who lost maybe an arm or a leg or were in the wheelchair. And for me, it was clear that's my world. That's why I was touched most. And I'm still touched because God didn't allow me to have hands so far. I know that He can do miracles because my body is healed. When I was 20, I had a deadly illness. I had a lupus erythematodes and I was weak, 42 kilos in hospital. Actually, I should die. And God healed my body, but still I got my hands. I'm now 63 years old. I'm better than ever, but my hands I got. But this is like the link to every country where I go. We have projects in Peru, projects in India, in Africa, some countries. But Shqipëri, Kosovë është adeu im I dytë. Gjatë vitit 1999, Anelis Schneller së bashku me Shukri Ramadanin themeluan projektin Shpresa dhe ndihmuan shërimin në Zvicër të afër 100 rasteve kryesisht invalid të luftës dhe bën të mundshëm edhe integrimin e tyre të sërishëm. O, sa ka pas frikë! Ti ke parë? Without Shpresa project, I don't know where I would be. I mean, my friendship with Shukri Ramadani, she is more than just a friend. She's like a sister to me, and our families are very connected. And I learned with her what a family support means. When I came first time to Kosovo in 2000, when she visited all her relatives and had these official meetings because of her husband who died, Agim Ramadani. And then it was really incredible. That much love and that much hospitality I've never experienced in other countries. So this is why this culture is so dear to me, that I come every year. Yeah. Do thotë ka qenë 90 nëna kur kemi ardhur për herë të parë. Dhe me qenë se unë isha lidhur ngushtë në Lugagjinin, nga që Agimi kishte rënë atë pjesë, dëshiroja të vizitoja ushtarët e Agimit. Dhe analiza si kurioztare që është për gjithçka, luti ta mirja me vete dhe e morra në Lugagjin. I takuam bashkë atje një pjesë të ushtarëve të Agimit, të cilët ishin me plagë ende të hapura nga lufta e fundit, dhe thjesht të them u brengosa aq shumë kur I pash ata djem që ishin aq optimist në luftë. Se liria do të ashëroj plagët, se liria është gjithçka për cilin kishin plijuar pjesë të tyre më të rëndësishme dhe kishin humbur të ruan, kishin humbur moralin, më njëherë pas luftës, ishin të anashkaluar. Nuk e ndjenin veten në vendin e tyre të lirë. Dhe kjo më brengosi veçanërisht kur u kthyem në Zvicër, me vete mora dokumentat e shpëtimit, I cili ishte I plagosur shumë rënd, dhe nuk ishte shpresë shpëtimi në Kosovë. Shpresuam se do vë diçka në Zvicër për te. Me qenë se s'kishim, ende s'patëm filluar me asgjë, s'kishim as të holla, shokët e shpëtimit mbledhen një fond për 20.000 markësh, më kujtohet atëherë, dhe na I dërguan për ta shëruar shpëtimin në Zvicër. Shpëtimi erdhi, vizituam shumë spitale, por me qenë se kishte paraplegike, do të ishte fatkeqësisht. Plumbje kishte të shkuar në kurriz, nuk mund të shërohej më. Dhe ai si zemërgjër që ishte, njëri që kishte dhënë gjithçka për Kosovën, vendosi unë pari se t'i merr me vete. Se në atë kohë harxhon vetëm 2.000 euro për te, 2.000 markë në vërtet, dhe 18.000 markë më mbetën në konto në spitali, I lam, dhe atë konto e emëruam Shpresa konto. Nga që shpëtimin na e la, dhe e la si shpresë për ushtarët e tjerë. Nga aty filloi gjithçka. Me analizën jam taku në vitin 2000 mas luftë me erë,
kur ka arë në vizit me zonjën Shukri Ramadanin, gruan e komandantit, edhe prej atëherë që kam shku në shërim, edhe që 10 vite këtu vim pothuajse rregullisht me këta shokë, si familje e mba, me familjarë bashkëluftarëve, kalojmë këtu qëtësi. Për mu shumë, bëllë që i kam këta këtu shokët e familjet e tyne që në çdo moment në ndihmojnë, për gjithçka këm qëtësin, rahatin, gjithat mirat. Unë pasi kom dalë pe i burgut, kom dalë shumë i lëndum që kom qenë dhe kom arrit përmes Shukrera Madonës më shku në Zvicër për shërim. Edhe atje ku kom shku këta kanë pas projektin atje shoqatën Shpresa projekt edhe atje të më shule jem njuh me ta, jem operu atje në Zvicër dhe pe atje që të në 4 herë që shkoj në Zvicër operu në përmes shoqatës Shpresa projekt. Dhe që 10 vite që jem tashtin këtë shoqatë që vim këtë gjithmonë bashkë. Analizën e kam njoftue në Zvicër në vitin 1999, kur kam shku me prind. Unë isha i plagosur në luftë, si fëmijë. Ma shumë isha në spital, edhe ka qenë disa herë, më ka vizitu në spital aty, dhe ka vendosur që në vitin 2000 të shkon në Kosovë, të viziton njerëz të invalid të luftës të tjerë. You know, in the beginning, the war disabled came to Switzerland when we couldn't operate them here. We have a friend, Dr. Avni Haziri, and he is the one making the triage, telling these people we can treat here, these people we cannot do anything, so we have to take them to Switzerland for some difficult operations. And I have gone through many, many difficulties. I can just tell one small experience. We had one, he will come tomorrow with his family of 4 children and a wonderful wife, Shpresa as well. And he came to the war as a wonderful, strong man, and a grenade came, and his friend died in that same grenade where he lost both legs. And when he came home like this, his fiancée had to tell him, I'm sorry, but we cannot have in our family a cripple, which is the worst word for a disabled person. And he never watched my eyes. He was always looking down. And I was sad with him, but I told him, hey, there is a girl that doesn't see, just doesn't concentrate on what you're missing, but she is concentrating on what you have special. Your humor, extraordinary humor, your boldness. I mean, to go to the war, it needs a lot of boldness. And this is what I appreciate in my war-disabled friends. And their honesty. I mean, we grew together like a big family now. Maybe you can see this when you have open eyes. We are really like an extended family now. Shtëpia e saj në Zvicër u bë edhe shtëpia e këtyre ishushtarëve. Bedriku Kalaj, invalid i luftës, tani njëri nga pushuesit në kampin në Lezhë, thotë se është analiz ajo që ja ka shpëtuar jetën. Vallaj, nuk më mërmendja që mund të ketë në Kosovë në njëri, dhe më thonë në atë aspekt një human që ka qenë sukush kjo analiza me shukin e me valdet e hutën. Së më mërmendja që në Kosovë ka si projekti asi që bujnë që kanë bu këta për neve, se unë ku kom qenë, unë në 2004, kër e më peru për herën e dytë në Zvicër, unë kom qenë i 30 pacient që më peru, edhe ka qenë, si mas e dona, ka kushtu diku 50.000 prova që e operacion. Edhe tjeve kanë qenë, me që ata 40.000, 50.000 kanë kushtu, edhe gjitha kanë qenë të projektit për shqiptarë që kanë gëmullu për diasporë. I Kosovën atë ku nuk ka pos kur një ndimë. Edhe sëtë,
s'ma vëmendje që është një shoqat që është ka bën sa ka bërë Shpresa për neve. Do të thotë nga ndihmat që la shpëtimi për të tjerët, filloi gjithçka për këtë projekt. Me qindra djemë, më vonë erdhën në Zvicër. U bën pjesëtar të familjeve tona. Ju them të drejtën, të gjithë ta djemë që ishin këtu dhe të tjerët që janë në qytete të shumta të Kosovës, të Preshevës, të Maqedonisë, Tetovës, kemi ushtarë që kemi pasur në Zvicër, nuk i kam vetëm marrëdhënie shoqërore, po janë marrëdhënie thjesht familjare. Të gjithë jemi një familje e madhe, të cilët përkujdesin për njëri tjetrin. Për mua të përkujdesesh për njerëz të tillë, të cilët janë njerëz të moralshëm, të dinjitetshëm dhe njerëz që kanë dhënë gjithçka për adheun, është sfida më e madhe nga që vështirë të ruash raportet. Shumë letë të krijosh raporte të mira, por të ruash ato raporte për një kohë shumë të gjatë është shumë e vështirë. Por këta më kanë ndihmuar gjithashtu analizën. E falenderoj përzemërsisht se më kanë ndihmuar të njoh një botë tjetër, një botë që din të japi shumë pa kërkuar asgjë të presësh nga ata. Por këta na kanë dhënë forcën që të vazhdojmë tej, me dashurinë e tyre të madhe, me përpjekjet e tyre për ta kuptuar ashtu siç është realiteti në Kosovë. Duke mos kundërshtuar kur këtë që s'bëhet asgjë për ta. Kjo është fatkeqësia jonë më e madhe, për ata që dhanë më së shumë të bëhet më së pakti. Dhe këta vazhdojnë të jetojnë me atë çka kanë dhe me atë që ju mungon, duke treguar çdo ditë se janë më të fortë se vetë realiteti, se janë më të fortë se vetë liria, se mund ta përballojnë jetën e tillë siç është. Nuk kam fjalë të plota për me përshkru një zvicrone për invalidët e luftës Kosovës. Për këto ja jap edhe një kritikë qeverisë prapë, që një zvicron për kujdeset për neve është shumë. Për qeveria jonë që 16 vite, mos me ditë se ku jetoj, qysh mbi jetoj, kjo është e pabesueshme. Për analizën prapë po them që nuk kam fjalë, me të vërtetë nuk kam fjalë, e falenderoj shumë familjarisht. Unë jam Blerta Roma, jam vajza një veterani dhe invalidit luftës, tani ndjerë. Dhe do më thonë, ai ka qenë në këtë kamp që nga fillimi formimit e tij për, do më thonë, 2004-ës. Edhe për mes babës, do më thonë, unë e kom marrë këtu edhe kom taku edhe analizën e kom pasë si organizohet këtë kamp, i cili ishte, do më thonë, për invalid të luftës, ku ishte prind jam edhe shumë invalid tjerë të luftës. Në këtë mënyrë unë e kom taku analizën edhe kom pa, do më thonë, punën se si bon këtu, se si ndihmon të tjerët dhe kom shpreh dëshirë edhe vullnet me arë, po ashtu dhe unë me ndihmu, me kontribu, sidomos se i kategorisë e cila ka bërë shumë për, do më thonë, për Kosovën. Kom marrë vazhdimisht që nga koha që isha edhe studente, dhe më thonë i kom ndihmu që ka pas nevojë, kom qenë asistente sojna, por tashti kontriboj edhe mbas, dhe më thonë, diplomimi si doktoreshe Kampit. Unë sa isha në Zvicër, do të nga 2000 filloi projekti Shpresa, kemi pas me 10 operacione të vështira, do të proteza për të dy këmbët, njërin krah, dorën, pjesë të ndryshme të trupit. Dhe gjitha këto dhe pas një kohë, mos harroj ta përmend, Valdet e Hotin, Hotinjani, e cila na ka ndihmuar shumë, nga që dhe vetë është në karrocë invalidi dhe ka bërë atë shumë. Dhe na ka bindë se për njeriu nuk ka kufi. Njeriu mund t'i kaloj kufit e saj. Ai ka t'i kaluar me forcën e saj. Edhe pse është thuajse pa lëvizshme, ka bërë kaq shumë për projektin tonë dhe për ta djem sa mendja s'mund ta marr. Por pa ndihmën e bashkëdhetarëve s'kishim mundur të bënim asgjë. Nga që për një operacion të tillë si që kemi pasur operacion të shumta të djemve tanë, asnjë operacion s'ka kushtuar në 100.000 euro më vonë. Kemi pas operacion më të vështira që është desh të bëjnë janë bërë në bazë të projektit tonë dhe në bazë të ndihmës së bashkëdhetarëve që i kanë dhënë në çdo kohë. Konto e spitalit s'ka mbetur thuajse asnjëherë zbrazët, se po të mbeti konto e zbrazës mund të merrim pacientin tjetër. Kështu që jemi përkujdesur duke u shpjeguar në çdo hap çka po ndodh, si po ndodh me ushtarët ta, dhe ata e kanë parë një pasqyrë real dhe për atë kanë dhënë çdo herë. Bile me këtë rast, me këtë kamp kanë ndihmuar edhe zoti Arif Sulejmani, udhëheqësi editorial i Dialog Plus në Zvicër, që ky kamp si vjetën badh nga që kemi pas financat knap dhe ka qenë thuajse e pamundur. Pas kthimit tim në ADD, e patëm pak më vështirë valdetja dhe analiza dhe pse puna u vazhdua, por atëherë ne menduam që me qenë se protezat nëse i vëhet një protezë, e ke ndihmuar dikën, po do të thotë që ja ke kryer një problem.
ai ka probleme tjera, problemet e jetesës. Dhe ne jemi munduar që në aspektet e tjera të shoqërojmë këta djemë të ndihmojmë. Kemi ndihmuar do të thotë si në ndërtimin dhe rregullimin e shtëpive, në jetën e tyre private, në rast dasma apo kështu sa kemi mundur që ndihmojmë, por rehabilitimi i tyre shpirtëror ka qenë më i rëndësishmi. Dhe rehabilitimi i tyre, se të gjithë kanë qenë djemë të ri, janë martuar, kanë fëmijë, nuk mund të bëhet në një vend të tillë siç është Kosova pa e pas një pushim askund. Kështu që kemi menduar ta gjejmë një vend ku i çojmë të gjithë bashkarisht dhe e gjejmë vetveten. Ta mos e le të gjejmë vetveten duke qenë afër njëri tjetrit, duke i përkujtuar momentet më të vështira të jetës së tyre dhe duke i përpunuar ato. Dhe ky kamp për mua ka një vlerë të veçantë. Tash 10 vite, si vete ka veç 10 vjetorin, tash 10 vite takohemi këto, i kujtojmë momentet e mëhershme, në ndërkohë edhe shumë shokë në kanë ikur, për në botën e përjetshme, i kujtojmë ata dhe gjithë shka që është prekur nga ata për neve është e shenjtë, nga që është një pjesë e kujtimeve të tyre. Tu ka qenë Raketa që ka punuar shumë, ka qenë Sedati cili gjithashtu ka bërë shumë, kem shumë shokë të cilit kanë bërë shumë për ta djemë dhe vazhdojnë të mbesin të jetojnë me kujtimet për ta. Kjo është e rëndësishme që ky kamp të vazhdoj, nga që kem nevojë për njëri tjetrin. Ne thjesht e plotësojmë njëri tjetrin. Po unë në vitin 2006 kam filluar me analiza Schneller me këtë zveçrane me punu, cilën 2006 kam filluar për me renovu pak restorantin këto, cilët i kem bërë edhe këto lodrat e fëmijëve, cilët po shihen këto afër, kem bërë rregullimin e elektrikës, ujësjellësit, kam qenë me komandant Raketën edhe me Saidin, me mikun tim, cilët në 2006 ka ardhur analiza Schneller dhe jam njoftuar me ta. Edhe ju nimaj këto invalidët luftës edhe njerëz me aftësi të kufizuara. Gjatë këtij kohe kem edhe një zvetran me karrocë elektrike që vjen këto. Djemt janë mbikëqyrës të këtij pandit. Unë ju ndihmoj edhe e udhësha komëdhëç kampin këto në 2006 deri në 2013 në vërtet. Ne kemi filluar që një vit jem me këtu që na vetëm janë si ndihmës. Unë jam asistent i analizë, ku shkoj në Zvicër edhe pacientat që në shku ma herët më shëru për zemër në Zvicër, me Shukri Ramadanin. I kem marrë pe aeroportit, i kem dërgu në spitalin në zonë. Yeah, they're adapting to the culture. It's not so easy when you're Swiss, especially when you come to the beach and it's just full of garbage. I just started, I started 11 years ago with my little hands. I started to pick up the garbage because I didn't want to put my towel in the middle of the garbage. And I said, this is like God's living room. Why should it be so dirty? We have no right as human beings to destroy what God has made so beautiful. And this is part of the Shpresa project, Shpresa camp here, that every night we collect garbage. And this is wonderful, because it makes a difference. You see where we collected the garbage and where it's dirty. E një vetën shumë të mirë që kam pas mundësi mu taku me analizën edhe vazhdoj me punu me ta, edhe vazhdoj dhe sa t'jem një jetë edhe se kam mundësi t'ju një ma i gjithë dhe këty një invalidët luftës edhe njëft me aftësi të kufizuar. I think they come back because of this incredible, quiet place. It's like nothing I know. Because the wild beach, this quiet place, which is even when it's 38 degrees or 40 degrees in Tirana, we have a little wind and this shade. It's beautiful. We have the noises of this nature, maybe we hear it. We have the sky, we have all these beautiful, beautiful people around us who really love us. You know, this makes a holiday successful. Këtu Buzdetit, kjo familje e madhe po feston 10 vjetorin e kampit, por edhe ditën e pavarësisë së vendit prej nga vjen Annelies Schneller, Zvicrës. I'm very happy that we have this wonderful sunset and this beautiful fire. Also for our national day, my mother, myself, Shukriya, she is also Swiss.
Christina over there, many more are Swiss, yeah? So we have our National Day today, and I would like to play one song, especially to remember your father, Raketa, who was always responsible for the fire many times, many years. Without him, no fire. And I would like also to remember Sedat, who was with us many, many years, assistant also to Andy.